Për ngjashmërisë së madhe me shkencëtarin Agim Hysenin e thërrasin Albert Einsteini i Vlorës. Ai është nga të paktët zanatçinë në Vlorë që merret me punimin e hekurit. Prej vitit 1962, Agim Hyseni vijon të punoj në këtë punështet të vogël duke realizuar vepra të rëndësishme historike. Në Vlorë mjetë dhe si Einsteini, kjo e fal ngjashmërisë e jashtëzakonshme me shkencëtarin e njohur. Punimet historike të këti janë ato të cilat kanë të bëjnë me historinë e Shqipërisë, por edhe ngjarjet të tjera të rëndësishme historike të cilat si sot edhe vetë Agimi i lexon në librat historikë. 73 vjeç, ai ka dedikuar gjithë jetën punës artizanale me hekur, dhe jo më kot në Vlorë, e njohin si mjeshtrin e hekurit. Unë këtë zanat e kam filluar në dëndës në vitin 1962. Në këtë vënd pune unë kam atë qëfëmi dhe në këtë vënd pune unë jam të aqit që jam në moshën 73 vjeç. Punën asë një dit, asë një sekund, asë një orë nuk e lëtë. Këtë e kam të ashkur nga kyshi. Unë jam futur në pun këtu dhe unë kam patur salar më të mirë, jo të Vlorës, po të gjithë Shqipëris. Edhe pse ka më shumë se 57 vite të kaluara në punishte, ai nuk ka ndërmend të hejtor nga pasioni i ka hershëm. Tregon për punimin më të rëndësishëm në punën e tij. Kur pas i erdi në Vjena, për Kajnari Skënderbeu dhe shpata, nuk më zinë e gjuni dherë sa unë këtë të baj original si qyqe në Vjenë. Edhe e kam bërë. Më i arsyeshëm sot në jetën time në këtë moshë jam unë sot që juve keni ardhur tek mua është vetëm për Kajnari Skënderbeu. Arë të në kumëtarë. Kjo më është dashë mua të pak në pak në jo i përpërtuar në puna, po një atër mua i gjithë në punë po një. Aktualisht, kanë në dorë beslidhjen e Lezhës. Po bëj flamurin tonë kombëtar që ta vendosë të bazamenti poshtë. Kjo është e beslidhje e Lezhës. Këtu do shkoj vitin 1444 të Shqiponja, të flamurin. Unë këta kam menduar që ta qoj, o ta marë muzeu kombëtar, po unë e bëri, do më zënë, dojanisë dhe kolinisë Shqipërisë të që kam bërë, dhe aji është artist të shikoj të abdesoj vetë. Heronjt e luftës të Trojës, Akilin dhe Hektorin, janë të tjera punë që ai ka bërë me pasion. Kjo është Akili me Spartanin, edhe ka marrë nga ajo, nga legenda, do më thonë, luftë të Trojës. Kjo këtu. Kjo është Akili. Kjo bërë këtë, atër kjo është Hektorit të dy bashkë. Këtë kam bërë, aty është aji maratonaku, në betejnë e maratonës, që jepë sinjali që fituam në atinë dhe bjarë shetë. Mjeshtëria me punimet e hekurit ka bërë që fama e tij të kaloj edhe kufin shqiptar. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.